kurin tjere e emisionit të dashuris është ishe dashura e Brunos. Edhe dy vajzat të reja janë bërë pjesë e emisionit të dashuris. Gjevana Ndoj është vajza e parë e cila është prezentuar para konkurentve, e cila mori vëmendje me gjoksin e saj bombastik dhe tatuajin e vizatuar me shkrim Devil 666. Kurse vajza e dytë është ajo me emrin Efi, e cila ma gjep si meshkujt që në prezentimin e parë. Disa foto që qarkullojnë në internet në bëjnë të dyshojmë se Efi, konkurentja e re në program ju bashkua emisionit, është e dashura e Brunos. Sa është kjo e vërtet, mbetet për të parë në ditët në vijim.